Zan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون ये आयत सूरह नूर की हैं। अल्लाह ताला फरमाता है Këto ajete janë nga surja Nur, në të cilat Allahu thot: ndërsa thirrja e vetme besimtarëve kur sirren tek Allahu dhe i dërguari i Tij, që ai të gjykojë midis tyre është, dëgjuam dhe u bindëm. Pikërisht këta janë të shpëtuarit, ata që i nënshtrohen Allahut dhe të dërguarit të Tij, që i friksohen Allahut dhe i druhen e Tij, do të jenë triumfuesit të vërtet. Ata u betuan për Allahun me deklarata solemne se po t'i urdhërosh ata me siguri do të shkojnë. Thuaj, mos u betoni, por binduni porosive të drejta. Vërtet Allahu e di mirë gjithçka që ju bëni. Thuaj, binduni Allahut dhe binduni të dërguarit. Nëse shmangeni, të dini se ai është përgjegjës vetëm për detyrën e tij, ndërsa ju për atë që jeni ngarkuar. E nëse i bindeni atij, do të jeni në rrugën e drejtë, kurse i dërguari është i detyruar
vetëm që të përcjell qartë mesazhin. बनाया। Allahu u ka premtuar atyre për jush që besuan dhe bën vepra të mira, se sigurisht do t'i bëj ata pasardhës në tokë, अमन की हालत ashtu si i ka bërë ata që ishin para tyre, मेरे साथ किसी dhe ai do t'ju forcojë fenë e tyre, të cilën ka pëlqyer për ju, dhe do t'u shndroje gjendjen e tyre të frikës në gjendje sigurie. रसूल की इताअत करो। Ata le të më adhurojnë mua dhe të më shoqërojnë asgjë, dhe मई के të महीने mos të më shoqërojnë asgjë në adhurim. एक खास दिन Sa për ata që tregojnë mos mirënjohës edhe pas kësaj, का दिन pikërisht ata janë të pabindur. Falni namazin, jepni zakatin dhe bindjuni të dërguarit për të fituar mëshirën e Allahut. गो अभी 3 दिन बाकी हैं। Muaji maj vjen në xhamatin ton me një ditë të veçantë. यहाँ 26 Kjo ditë përkon me datën 27 maj, जमात अहमदिया के लिए e cila kremtohet si dita e kalifatit në xhamat, बॉसों के ईमानों edhe pse akoma वाला दिन था। mbeten 3 ditë për këtë datë. को बेचैन Unë kam zgjedhur pikërisht këtë temë për hutben e sotme. अफराद जमात Nëse 26 maj 1908 mbahet si një ditë që tronditi zemrat e anëtarëve të xhamatit, अहमदियत में që u ndrylli bindjet दुश्मनाने अहमदियत duke u shkaktuar një tërmet të fuqishëm brenda qenies së tyre, por ajo ishte një ditë gëzimi për kundërshtarët e xhamatit, kur ata mund të lëndonin ndjenjat e ahmedianëve. उसी मौला अलैहिस्सलाम Historia në rrëfen sjelljet को जा ये ndër më të shëmtuara të kundërshtarëve të xhamatit, अपने आप që ata treguan në momentin e vdekjes së Mesihut të premtuar alayhis salam, फिर ऐसी हरकत कीजिए veprimet që na çudisin se avall njeriu mund të katandiset deri në këtë shkallë poshtërsie. का इजहार करता है। Le që të themi që ata bën këto veprime në emër të atij profeti madhor, 27 i cili ishte mëshirë për mbar njerëzimin. फिर अल्लाह ताला की भी Megjithatë, अपनी कुदरत चलती है। secili sillet sipas natyrës së tij. 27 मई का दिन 27 maj është një ditë kur u frye era e fuqisë së Zotit बंद कराया dhe u përmbushën premtimet e tij. कि हज़रत मसीह मौद 27 maj i soli paqe dhe prehje xhamatit. की Ajo i asolli xhamatit si hariqin e përmbushjes së premtimeve आग में që Zoti i kishte bërë Mesihut të premtuar alayhis salam. Ndërsa kundërshtarit को i erdhi kjo ditë për të përflakur në inat dhe për të prishur planet të tyre. बस जमात अहमदिया के लिए ये दिन Kështu që kjo nuk është një ditë e zakonshme për xhamatin Ahmedia. Përkundrazi, ajo mban një rëndësi të veçantë. और भी बढ़ जाती है। Madje rëndësia e saj shtohet akoma më shumë हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की kur shohim profecitë e të dërguarit të Allahut në këtë kontekst. अक्सरियत बड़ी हसरत से जमात को Ummeti musliman në përgjithësi हसरत से në vështron me pikëllim, madje duhet thënë me shikim keqardhjeje që ne kemi sistemin e kalifatit, अपने में ये ndërsa ata kanë dështuar në të gjitha përpjekjet e tyre për të realizuar këtë sistem midis tyre. लेकिन हमेशा नाकाम रहे हैं। Dështimi i tyre vjen për shkak të mosbindjes ndaj urdhërit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, और हदायत की नाफरमानी कर përmes të cilit ai हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम i ने kishte porositur muslimanët जब मसीह माऊद që kur do të vi Mesihi dhe Mehdi i premtuar, ata duhet të pranojnë atë. बर्फ के तो Dhe edhe sikur u duhet të kapardhin mundime të mëdha dhe të kalojnë male të mbuluara me borë dhe t'ja përcjellin selamin e tij. फिर आपने निशानियां ही बता दी। Nuk dua të përsëris ato 10 argumente dhe shenja करने वाला सच्चा है që kishte paralajmëruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam और जमीनी भी हैं। si ndihmës për të identifikuar deklaruesin e vërtet. पेश होती हैं जमात मुखालिफिन Këto shenja janë sa qiellore po ashtu edhe toksore.
Këto përmenden vazhdimisht para xhamatit, si dhe para kundërshtarëve të xhamatit. उन्होंने Unë nuk dëshiroj të përsëris këto argumente. या Megjithatë, është fatkeqësia e tyre उलमा के खौफ që për shkak të interesave të kësaj bote apo nga frika e të ashtu quajturit hoxhallarëve apo nga mosbindja ndaj porosive të shtrenjta të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, बल्कि jo vetëm सख्त किस्म के që nuk kushtuan asnjë interesim ndaj deklaratës së këtij reformatori, por kaluan çdo kufi në kundërshtimin e tyre të verbër dhe të ashpër. Nga frika e tyre tremben edhe qeverit, madje ata nuk druajnë të përdorin një gjuhë të fëlliqur dhe neveritshme kundër Mesihut e premtuar selam. निहायत Pavarësisht që ata shohin se bota और po buqet fuqimisht për ardhjen e atij të shumëprituri. ये सब जानते हुए Zoti i lartësuar ka shfaqur gjithfarë shenjash, ndërsa kundërshtarët vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre të kundërshtimit. Çdo kundërshtim ndjell निशान दिखा dënim më të rënd, ndërsa këmbëngulja e tyre është e tillë që nuk duan të heqin dorë nga sjellja e tyre. Pra, si i quajmë gjendjen e tyre हर मुखालफत के përpos fatkeqësisë? एक Megjithatë, अदाब में मुब्तला होते हैं kjo ditë është aq e rëndësishme që vetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka përmendur atë në hadithet e tij, ndonse ai nuk kishte cilësuar ndonjë datë të veçantë, por duke paralajmëruar për ardhjen e shërbatorit të tij, Mesihit e premtuar alayhis salam, dhe duke bërë profecinë e rivendosjes së kalifatit, ai kishte njoftuar për këtë ditë. Pra, çfarë mund të jetë më rëndësishme se ajo që ka shpallur vetë nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam? Sipas një hadithi që transmetohet nga Hazret Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë खिलाफत का जिक्र se profetizmi do të mbetet në mesin tuaj aq sa ka dashur Allahu që të mbetet. बस इससे ज्यादा E pastaj Allahu i lartësuar do të ngrejë atë. Pastaj do të vendoset kalifati që vjen përmes profetizmit ने ऐलान फरमाया dhe do të mbetet aq sa do të dëshirojë Zoti dhe pastaj Zoti do të ndërpresë atë. Pastaj हज़रत हुज़ैफा ajo do të ndiqet nga një mbretëri tiranike. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Ajo mbretëri do të qëndrojë aq sa ka vendosur Allahu फरमाया चाहेगा e pastaj वो इसको उठा लेगा और खिलाफत Allah i lartësuar do t'i jap fund asaj. Mandej do të vendoset një tjetër mbretëri despotike. Edhe kjo do të mbetet për aq kohë इज़ान रसाबा sa ka dashur Allahu, e pastaj Allah i lartësuar do t'i jap fund asaj dhe pastaj do të vendoset kalifati që vjen përmes profetizmit dhe pastaj ai heshti. इससे बढ़ Kështu që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në radhë të parë lajmëroi për profetizmin e tij. आएगा Pastaj për vendosjen e kalifatit që vjen pas profetizmit. फिर खिलाफत अल्लाह मिनहाजुल Bota dëshmoi se si njëra pas tjetrës kaluan epokat e 4 kalifëve dhe si larg nga shkallëqimi dhe saltaneti material dhe duke synuar vetëm pëlqimin e Zotit të lartësuar, këta kalif të drejtë përmbushën detyrat e kalifatit. Mandej u përmbushën fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam fije për fije në formën e ardhjes në pushtet të mbretërive mizor dhe tiran, të cilat anoheshin gjithmonë nga interesat materiale dhe politike. होगी Historia e këtyre mbretërive na rrëfen shembujt e papërsëritshëm të mizorisë dhe barbarisë, चार खिलाफतें por जो खिलाफत me që Allahu gjithmonë shfaq mëshirë ndaj robërve të tij, दुनिया की ndaj edhe pas kësaj epoke të errët, do të agoj mëshira e tij, अल्लाह ताला की duke i dhënë fund हर आन barbarisë dhe anarkisë उमूर खिलाफत dhe do të rivendoset sistemi i kalifatit përmes profetizmit. Mandej i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam heshti. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि Duke shoqëritur këtë hadith, çdo lexues mund të di që si ju përmbush paralajmërimi i rreth ardhes së kalifëve të drejtë pas tij. Pastaj fjalët e tij u vërtetuan edhe rreth mbretërëve tiran
të cilët i ndoqën në mbretërit e pamëshirshëm. Dhe kur do të plotësohen këto premtime, atëherë përfundimisht sipas fjalëve të Kuranit, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ai të dërgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe tek të tjerë nga ata të cilët ende nuk u janë bashkuar. Pra Allahu do të krijojë kushtet për rivendosjen e sistemit të kalifatit. Ndërsa në fund të këtij ajeti Allahu thotë: "Wa huwa al-azizul hakim." Domethënë ai është i plot fuqishëm dhe i urtë, derisa dia e gjithëpërfshirëse e Zotit të lartësuar ka vendosur për vendosjen e këtij sistemi përparimtar. Kur u shfaq mëshira e tij e gjithanshme, kur ai çliroi umetin nga zgjedha e mbretërisë shtypse dhe krijoi sistemin e kalifatit, atëherë askush s'mund të vë në dyshim vërtetësinë e këtyre profecive. Ne muslimanë ahmedian jemi me fat që nëse vërtetojmë përmbushjen e pjesës së parë të këtij hadithi të profetit sallallahu alajhi wasallam, ne gjithashtu bindemi për vërtetësinë e pjesës së dytë, pjesës së tij të fundit. Ne kemi bindje të plotë që fjalët e të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam u plotësuan fjalë për fjalë. Ne në përputhje me ajetin e sapo përmendur, ku Allah thotë se ai do të dërgojë të dërguarin e tij edhe te një popull që akoma nuk u janë bashkuar, muslimanëve të parë. Dhe duke shurtuar të gjitha profecitë dhe shenjat në hadith, kemi pranuar që Mesihu premtues selam ka ardhur. E dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam në një hadith e ka quajtur Mesihun e Arshëm si Nebiullah, domethënë profeti i Zotit. Madje në një hadith tjetër ka thënë se nuk ka asnjë profet midis tij dhe midis Mesihut të premtuar. Në ajetin si përpërmendur, Allah ka cilësuar ardhin e Mesihut të premtuar selam si ardhja e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pra, kjo do të thotë që Mesihu që do të vijë do të jetë i shkrirë në dashurinë e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Dhe ai do të vijë si shëmbëltyra e tij dhe përmes nënshtrimit dhe bindjes së plotë ndaj profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, ai do të fitojë statusin e profetit. Në shpjegimin e fjalëve të tij, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam, duke vënë dorën e tij mbi supet e Selamanit të Persisë, ka thënë që kur besimit do të zhduket nga sipërfaqja e tokës dhe do të vendoset larg në planetin Plejad, atëherë dikush nga pasardhësit e tij do të rimarrë atë, do ta rivendosë në tokë. Pra ai lajmëroi që Mesihu i premtuar do të jetë nga populli jo arab. Madje për sa i përket gjendjes së miruar të dietarëve dhe hoxhallarëve, vetë ata kanë pohuar për këtë. Pra ne shohim edhe përmbushjen e këtyre profecive, gjë që dëshmon që i shumprituri i kishte ardhur tamam, në kohën e tij. Më duhet të sqarohej këtu që duke qenë vull e të gjithë kalifëve, pra Khatamul Khulafa, Mesihu premtues selam arriti deri në të shkallë që është shkalla më e lartë në ndjekjen e rrugës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pra ai duke qenë Mesihi i premtues selam dhe sipas fjalëve të profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, ai duke qenë i shkrirë në bindje dhe në nështrimin ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam, fitoi edhe shkallën e profetizmit të ndërmjetësuar, pra përmes Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Po kështu, pas vdekjes së tij u themelua sistemi i kalifatit, i cili duke u përmbajtur rrugës së profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, po ushtron përpjekjet e tij të denja në përhapjen e shariatit në umetin musliman. Pra, ky sistemi i kalifatit, duke u përmbajtur rrugës së profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, po ushtron përpjekjet e tij të denja në përhapjen e shariatit në umetin musliman, në sensibilizimin dhe ndërgjegjësimin e tyre në përmbushjen e të drejtave të Zotit dhe atyre njerëzore. Kjo udhëheqje hyjnore gjithashtu po e nxit xhamatin që të nënshtrohet plotësisht sjelljes fisnike të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në të gjitha aspektet të jetës. Kalifati Ahmedia është vijimësia e kalifatit të drejtë pas të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam, i cili
में फना synon të ripërtëri Islamin. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte lajmëruar për përfundimin e kalifatit të parë pas një periudhe të shkurtër, ndërsa për kalifatin e mëvonshëm हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम kishte paralajmëruar për jetëgjatësinë e tij të përjetshme. हज़रत सलमान Por kujt i ka bërë ai këtë premtim? Sigurisht atyre që bashkohen dhe rreshtohen pas këtij sistemi. लोगों में से होगा Ata që i druajnë Zotit, i përmbahen devotshmërisë, ईमान के गायब bëjnë vepra fisnike, और सही përpiqen të përparojnë adhurimin e Zotit. Ka mjaft njerëzish që ये तमाम उलमा antarësohen në xhamat, por me qenë se nuk i përmbahen dot lidhjes së nënshtrimit ndaj kalifatit, andaj fuqia e Zotit i përzët ata nga xhamati. Ose xhamati përjashton ata, ose ata vetë shpallin largimin e tyre. बस Por, a ka ndikuar largimi i tyre në progresin e xhamatit? निशानों का A u pengua ka rruga e xhamatit? और ये निशानों का पूरा Nëse u largua një person, Zoti në soli një xhamat të tërë në vend të tij. मसीह माऊद यकीनन Kur krasiten deg të thata, atëherë dega të reja zhvillohen më shumë se sa më parë. वसलाम Me që खातिमुल खुल Allahu i lartësuar ka premtuar për këtë sistem hyjnor, për këtë sistem hyjnor, andaj mbrojtjen dhe progresin e tij i ka marrë përsipër vetë Allahu. या आप Nuk mund të ndodhë që Zoti फायज हुए të shpërfil për profetësinë për profetësitë अल्लाह तमीन të tij, për profetësinë e profetit të tij më të dashur. Pra nuk mund të ndodhë që Zoti të shpërfil profetësinë e profetit të tij më të dashur. Sigurisht, ashtu siç kjo profetësi ka dalë vërtet në të kaluarën, ajo do të vazhdojë të manifestohet përjetësisht होने की वजह si e tillë. Sigurisht, nga një herë xhamati përballet me situata të vështira, जो निजाम kur kundërshtarët apo ata që janë të dobët në besim kujtojnë që ja, i erdhi fund tani këtij xhamati. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Por ndihma e fuqishme e Zotit të lartësuar shpëton xhamatin nga të gjitha rreziqet. का काम Koha më e vështirë që i erdhi xhamatit ishte kur ndroi jetë Mesihu premtuar alayhis salam. कुरान करीम की Kundërshtarët së mbaheshin nga gëzimi, और हुकूक ndërsa muslimanët ahmedian ishin të tronditur nga kjo ngjarje. Në fakt, सुन्नत Mesihu premtuar alayhis salam kishte përgatitur anëtarët e xhamatit duke i njoftuar që Zoti i lartësuar ja ka njoftuar në mënyrë të përsëritur për vdekjen e tij. बस Pra, ai kishte njoftuar anëtarët e xhamatit që Zoti i lartësuar दुनिया में i kishte njoftuar në mënyrë të përsëritur për vdekjen e tij. Ai i kishte këshilluar që të mos pikëllohen apo të dëshpërohen nga ndihma e Zotit. ने अल्लाह ताला Libri i tij, Testamenti, mban pikërisht këto këshilla. खत्म होने की Në atë libër, nëse ai pra lajmëroi për largimin e tij nga kjo botë, ai gjithashtu shpjegoi imtësisht metodat e zhvillimit shpirtëror, sistemin financiar dhe strukturën administrative të xhamatit. Ai ngushëlloi ndjekësit e tij duke u thënë mos u qetësoni. Zoti më ka premtuar që ai do të mbështesë këtë xhamat me progres të pandalshëm, sepse për këtë xhamat i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte paralajmëruar për sistemin e kalifatit. Mesihu premtuar sallam ka shkruar, तकवा पर ai thot, Zoti më thot se shumë fatkeqësi do të ndodhin dhe shumë gjëma do të zbresin në tokë. Disa do të ndodhin para vdekjesime dhe disa më pas. हम शामिल होते हैं Ndërkohë ai do të bëjë këtë xhamat të përparojë me gjithë fuqi, pak me durantime dhe pak pas meje. हक अदा करने Pastaj thot, me një fjalë, Zoti i shfaq dy lloj fuqish. Së pari, ai e shfaq dorën e fuqisë së tij përmes të dërguarve të tij. जमात अहमदियत से Dhe së dyti, pas vdekjes së të dërguarit, दिए जाते हैं kur besimtarët përballen me vështirësi të mëdha dhe armiku ndihet i fuqishëm, duke menduar se tani gjithçka ka përfunduar जमात dhe është i bindur se tani ky xhamat, pra bashkësi, do të zhduket nga faqja e dheut. एक के Madje edhe vetë anëtarët e xhamatit fillojnë të friksohen e të lëkunden, duke ndjerë të dobët e të pa përkrahur,
Madje disa të pa fat për tyre bëhen gati për të bërë renegat. Atëherë Allahu për të dytën herë e shfaq fuqinë e tij madhështore dhe merr xhamatin në kujdesin e tij. Pastaj ai shkruan, po ju them, sepse është e domosdoshme për ju ta shihni edhe fuqinë e dytë të madhështisë së tij. Po ju them, sepse është e domosdoshme për ju që ta shihni edhe fuqinë e dytë të madhështisë së tij. Ardhja e saj është më e mirë për ju, sepse ajo do të jetë e përhershme dhe nuk do të përfundojë deri në ditën e Kiametit. Pastaj thot, por ajo fuqi e dytë nuk mund të ndodhë para se unë të largohem. Pasi unë të kem shkuar, atëherë Allahu do t'ju dërgojë juve fuqinë e dytë të madhështisë së tij, që do të mbetet gjithmonë me ju. Kështu është premtuar nga Allahu edhe në Berahin e Ahmedia. Dhe kjo premtim nuk është për mua, por është për ju, siç thot Allahu. Unë do ta bëj këtë xhamat që janë pasuesit e tu, mbizotrues mbi të gjithë të tjerat deri në ditën e Kiametit. Me mëshirën e Zotit të Lartësuar, për 105 vjetësh, ne po shohim përmbushjen e këtij premtimi. Xhamati kaloi përmes etapave dhe kthesa të ndryshme, por pavarësisht vështirësive, ai vazhdon të ecë vrullshëm drejt progresit. Nëse kundërshtari dëshiron të vendos pengesat në rrugën e të xhamatit, nëse kundërshtari dëshiron të vendosë pengesat në rrugën e xhamatit me anë të mizorisë dhe për barbarisë, atëherë Allahu lartësuar në qel rrugat e mahnishme të suksesit dhe zhvillimit. Madje edhe në ato vende ku shtrohen shtypje dhe përndjekje sfilitëse ndaj anëtarëve të xhamatit, Allahu lartësuar u jep qëndresë dhe forci në besim. Kur unë reflektoj në gjendjen time, se pavarësisht nga dobësitë e mia, si Allahu lartësuar po prin xhamatin të vrapojë galop në rrugën e progresit. E gjithë kjo më shtyn në besim dhe më forcon bindjen në vërtetësinë e premtimeve të Zotit të Lartësuar. Sigurisht është dora e Zotit që na çon vetëm përpara. Pavarësisht se kë është gjetë si kalif dhe në çfarë shkallë ndodhet ai person, përkrahjet dhe mbështetjet e Zotit vazhdimisht do të shoqërojnë xhamatin. Me hapjen e epokës së 5 të kalifatit në xhamat, Allah sërish ka manifestuar që profecia e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe fjalët e shërbatorit të tij që kalifati në epokën e ripërtritjes së Islamit është i përhershëm janë të vërteta. Ky është dekreti i Zotit dhe ky sistem do të vazhdojë të funksionojë edhe në të ardhmen. Inshallah. Kjo është dekreti i Zotit dhe ky sistem do të vazhdojë të funksionojë edhe në të ardhmen, inshallah. Megjithatë, Allah lartësuar ka përshkruar disa të parë në ato ajete, që përkasin atyre njerëzve të cilët bekohen me sistemin e kalifatit. Po kështu janë edhe kriteret që duhen përmbushur nga ana e tyre. Allah thotë që kur besimtarët thirren tek Allahu dhe i dërguari i tij për të gjykuar midis tyre, ata përgjigjen duke thënë, ne dëgjuam dhe u bindëm. Allah thotë që pikërisht këta janë të shpëtuar dhe të suksesshëm. Pra këtu nuk bëhet fjalë vetëm për adhurimet dhe çështjet e veçanta fetare, përkundrazi këtu flit për të drejtat e Zotit dhe për të drejtat e njerëzve. Këtu parashtrohen detajet e sistemit shoqëror dhe sistemit qeveritar. Kurani i Madhërisht është një kod i përsosur i të jetuarit. Pra këtu ka një vërejtje dhe qortim për ata njerëz, të cilët pavarësisht se kanë në dispozicion mekanizmin e duhur brenda xhamatit për të zgjidhur mosmarrveshjet apo konfliktet me anë të shariatit dhe ligjit. Pra, ata kanë të gjitha mundësitë, por ata parapëlqejnë që çështjet e tilla t'i çojnë në gjykatat civile. Këto çështje mund të jenë plotësisht familjare, apo midis një çifti, po kështu edhe ato të përgjithshme. Leksia e këtyre njerëzve del në shesh.
kur fillimisht nuk dëshirojnë të çojnë çështjet e tyre në gjykatën e xhamatit, por kur gjykata civile shpall vendimin e saj kundër tyre, atëherë ata paraqiten në gjykatat e xhamatit. Është kjo sjellje që zbulon dobësinë e besimit të tyre. मुल्क में दुश्मन Allah Gjaleshanu thot që besimtari në të gjitha çështjet i drejtohet Zotit dhe të dërguarit të tij. मुबैयत कर Madje i zgjidh sipas vendimeve të tyre. कामयाबी के हैरत अंगेज रास्ते खोल Edhe organet e drejtësisë në xhamat përpiqen që në vendimet e tyre të përmbahen mësimit të Zotit dhe të dërguarit të tij. Këtu dua të bëj vretje edhe atyre një zyrtarëve të xhamatit që në disa raste nuk shkoqitin çështjen holl e as nuk gjykojnë sipas Kuranit dhe Sunetit. Ata jo vetëm që mbartin gjuna, por bëjnë shkaktar për largimin e dikujt nga xhamati apo kalifati. Gjykimi i drejtë midis njerëzve është gjithashtu një ndër detyrat e kalifatit. और अल्लाह ताला Me mëshirën e Zotit të lartësuar, gjykimi i drejtë midis njerëzve është gjithashtu një ndër जो जमात detyrat से आगे ले जाता është gjithashtu और जिसको भी do të thotë që gjykimi i drejtë midis njerëzve është gjithashtu një ndër detyrat e kalifatit. उसकी हालत क्या है Me mëshirën e Zotit të lartësuar tashmë janë rritur jashtëzakonisht shumë punët e xhamatit. Madje edhe xhamati është përhapur kudo, saqë është e pamundur që kalifi të shkojë gjithkund apo të shqyrtojë çdo çështje personalisht. कि Aq më tepër sa më shumë do të përparojë xhamati, aq më sfidues do të bëhet organizimi i xhamatit. इस्लाम की नशत इंसानिया के दौर में Pra ata punonjës dhe përgjegjës që janë përcaktuar nga xhamati, nëse do të gjykojnë duke u friksuar Allahut, apo nuk do t'i përgjigjen. जारी रहेगा इंशाल्लाह Pra, ata nëse nuk do të gjykojnë duke u friksuar Allahut, खिलाफत से apo nuk do t'i përgjigjen devotshmërisë, atëherë s'mund ta përmbushin detyrat e tyre. जो आयात में तिलावत की हैं Funksionarët e tillë keqbërës jo vetëm që i sillin famë të keq e kalifit, por duke u bërë gjunaqar e përfshin edhe kalifin në veprimin e tyre të shëmtuar. कि जब मोमिनों के को Gjyqtarët, kryetarët dhe ata funksionar të cilët ये होता है janë besuar me çështjet e drejtësisë apo të gjykimit në xhamat, duhet të qëndrojnë besnik parimit të drejtësisë. ये फलाह पाने वाले Ata duhet të përpiqen për të përforcuar kalifatin. Ndryshe, këta njerëz që në dukje बातों का जिक्र नहीं janë funksionar शुरू में në fakt po dëmtojnë bazat e xhamatit. कि इसमें जहां अल्लाह ताला के Pra Allahu madhërisëm i cilëson si të shpëtuar ata njerëz që i druajnë vetëm atij, të cilët i nënshtrojnë plotësisht sistemit të xhamatit dhe kalifatit. Unë u bëj thirrje të gjithë atyre përgjegjësve që janë ngarkuar me detyrën e gjykimit, ku përfshihen edhe gjyqtarët që të veprojnë në përputhje me porositë e Allahut të lartësuar dhe të dërguarit të tij. जहां ये Mos bëni asnjë veprim që ju largon nga drejtësia, që i kundërvihet devotshmërisë apo ju pengon në përfaqësimin e denjit të kalifit. Nëse ju nuk do të veproni kështu, atëherë ju sigurisht do të kapeni. Dënimet e kësaj bote janë po ato, por sigurisht ju pret edhe ndëshkimi i Zotit. बाद और दूसरे मामलात में और बदनीयत Prandaj është moment reflektimi për çdo përgjegjës të xhamatit. कि जमात में मामला नहीं Ai nuk duhet të kujtojë që nëse është ndarkuar me një detyrë, atëherë ai duhet të respektojë atë titull. या वो कुछ ना Përkundrazi, kjo është një përgjegjësi e madhe. Allah e Madhërisëm porosit që nëse pohon për bindjen ndaj Allahut të lartësuar, यही बात për besimin në të dërguarin e tij, në nështrimin ndaj Mesihut të premtuar selam, dhe mëtohen që ai i jep i përsi besimit përballë dunjas, atëherë ju duhet të nënshtroheni të gjitha porosive të Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. खुदा और उसके रसूल के फैसलों के मुताबिक तय करते हैं और निज़ाम जमात कोशिश भी करता है उसको चाहिए Ju duhet të përgjigjeni të gjitha dispozitave të imamit të kohës. फैसलों के मुताबिक Duhet të veproni sipas udhëzimeve të kalifit. Ndryshe, të gjitha premtimet tuaja, betimet tuaja dhe deklaratat tuaja के मुताबिक फैसला नहीं janë bosh. Allahu e di mirë
i di mirë sekretet e zemrës suaj. और खिलाफत Ai e di se çfarë thoni dhe çka praktikoni. Ndërsa në mbledhjet tona इंसाफ के ne betohemi solemnisht që do t'i përmbahemi të gjitha, ne do të përmbahemi të gjitha vendimeve të drejta që jep kalifi. ताला के फजल से Kurse për të vepruar nuk respektojmë as çështje të vogla. Madje nuk interesohemi as për çështjet, madje nuk interesohemi as për nevoja të vogla. हाथ में लेना Në disa raste shkelim edhe porositë të qarta të Kuranit famlar. होती जाएगी जो Tani po ju jap një shembull. Sa po keni zhvilluar gjelsan e bregut perëndimor? तो जो कारकुन Janë një sër çështjesh që do të shfaqen në momentin e duhur, sidoqoftë रखते हुए tani për tani duhet të flas për gratë e xhamatit. फैसला नहीं करें O kam tërhequr vëmendje edhe më parë në बदनाम कर çdo femër ahmediane që jeton ताला के आगे në këtë vend perëndimor और खलीफा वक्त को भी गुनाहगार बना रहे होंगे duhet të mbajë veshje dinjitoze që mbulojnë mirë të gjitha pjesët e trupit të saj. जिनके सपुर्द Do të thotë që çdo femër ahmediane që jeton në këtë vend perëndimor duhet të mbajë veshje dinjitoze që mbulojnë mirë të gjitha pjesët e trupit të saj. Ajo duhet të mbajë edhe hijab, domethënë shami, dhe të jetë mbuluar mirë. Kjo është porosia e Kuranit dhe nuk është një urdhër i zakonshëm. Derisa Kurani e ka trajtuar këtë çështje në mënyrë të veçantë, जड़ें खोखली करने की कोशिश कर रहे prandaj ajo duhet të ndjekur. हैं जहां अल्लाह ताला ने Ndërsa ata që kam parë उन लोगों को कामयाब फरमाया है ishte një neglizhencë खालिसतन dhe shpërfilje ndaj këtij urdhëri. ताला के होकर उसको तकवा Madje disa gratë të cilëve u ishte dhënë hijabi वाले हैं për të mbajtur detyrimisht gjatë निजाम खिलाफत की gjelsës, kishin lënë frexhen në xhami. Unë pash हाँ सुर्ख të dyve, pra mashkullit dhe femrës. मैं उन तमाम Po do thotë që unë kam parë vullnetarat që po grumbullonin ato frexhe të lëna në xhami. को भी कहता हूँ Ndonë se urdhri i hijabit është ताला और उसके रसूल do të thotë që ndonë se urdhri i hijabit u drejtohet të dyve, pra mashkullit dhe femrës, por femra duhet të jetë më e kujdesshme dhe më e vëmendshme për t'u nënshtruar këtij urdhri. Mesih premtues selam ka thënë के नुमाइंदे që femrat duhet të kujdesen për veten, sepse vështrimi i एक वक्त ऐसा आएगा mashkullit është i pafre. और Prandaj जो दुनियावी कार्रवाई होगी वो तो होगी खुदा ताला की सजा की भी मोहरत बन सकती Prandaj ky urdhër u shërben të dyve. Ndjekja e këtij urdhëri nuk kërkon है हमें हर ओहदेदार के लिए ओहदेदार बनना ndonjë harxhim apo sakrificë, por ato u kushtohen vëmendje sepse खुदा ताला पर i ka kapluar materializmi. Andaj Allah lartësuar ka deklaruar që do të jeni të shpëtuar nëse i përmbaheni këtij mësimi, ईमान लाने का por nëse ju i kushtoni vëmendje, por nëse ju nuk i kushtoni vëmendje, atëherë të dini që detyra e të dërguarit është vetëm që t'ju përcjell qartë porositë e Allahut. अल्लाह और उसके रसूल के हर हुक्म पर अमल करो जमाने के इमाम ने कि तुम्हें कहा Nëse ju i ndiqni, atëherë do të konsideroheni prej të udhëzuarve, खलीफा वक्त की तरफ për से atyre që kanë vërtetuar betimin e tyre, dhe nëse u mbohoni, atëherë Allahu कस्में खाना di gjithçka और që बुलंद bëni ju. दावे करना Mos u gëzoni që jeni lindur në një shtëpi muslimane ahmediane, apo keni pranuar xhamatin. ताला Mesihu premtuar alayhis salam është shprehur qartazi që betimi për t'u antarësuar në xhamatin tim nuk ju shërben as pak nëse ai nuk i ndiqet nga veprat fesnike. हम हर इज्तिमा पर Ndërsa nga njëherë disa prej funksionarëve, कि खलीफा prej funksionarëve tanë të njohur përtojnë në kryerjen e namazit. छोटी बातों की भी पाबंदी नहीं करते Janë disa përgjegjës që mund të jenë दीन के जो अहकामात हैं tani duke kryer detyrat e tyre jashtë sallës, पाबंदी करने की कोशिश नहीं करते kur vinë këtu në xhami e falin me ngashërim dhe mallëngjim, हासिल करने की कोशिश नहीं करते por bashortet e tyre tregojnë se ata nuk falen në shtëpi. यहाँ Pra nëse nuk ndiqet një urdhër thelbësor,
të Allahut, atëherë edhe kjo deklarat सामने आ जाएं është totalisht e pavlerë इस वक्त मेरे सामने है që ne do ta bëjmë këtë apo atë. कि मैंने इस तरह Rregulloni gjendjen tuaj. Ne muslimanë ahmedian vetëm atëherë mund ta konsiderohet रहती है për atyre që shprehin ne dëgjuam dhe ne u bindëm. होना चाहिए Kur ai i nënshtrohet çdo urdhëri të Zotit dhe kur ai mundohet veçanërisht për të fituar pëlqimin e tij, ne mund të fitojmë nga bekimet e kalifatit vetëm atëherë kur do të kemi një dëshirë të zjarrt për të përparuar në besim dhe kur do të jemi të interesuar për të bërë vepra të mira. Pra, vetëm ata mund të përfitojnë nga bekimet e kalifatit dhe vetëm atyre do të përforcohet besimi dhe vetëm atyre do të shndrohet gjendje frike me prehje dhe qetësi, të cilët besojnë bindshëm, bëjnë vepra të mira, adhurojnë vetëm Allahun, e shmangen çdo lloj shirku dhe i janë mirënjohës Zotit për bekimet e kalifatit. Në këtë sistem hyjnor, Zoti ka bekuar vetëm xhamatin musliman ahmedia. Sigurisht muslimanët ahmedian janë me fat që gëzojnë këtë dhunti të jashtëzakonshme. Përmes pranimit të Mesihut të premtuar selam. Mos harroni që ky premtim nuk është i pakushtëzuar, por Zoti i lartësuar e ka varur me disa kushte të rëndësishme. Derisa do të përmbushin këto kushte, atëherë me mëshirën e Zotit do të gëzojmë qëndris dhe frika do të në shndrohet në paqe. Antarët e xhamatit kanë parë 10 herë përmbushjen e këtij premtimi, madje edhe të tjerët tashmë kanë parë se si Allah lartësuar u siguron ahmedianëve qetësi dhe paqe. Para se të bëheshin zgjedhje në xhamat për të zgjedhur kalifin e 5, ahmedianët kalonin përmes një gjendje të vështirë. Madje edhe kundërshtarët kuptonin këtë dhe ata mendonin se çfarë do të mendohet me këtë. Por Allahu lartësuar edhe një herë përmbushi premtimin e tij në mënyrë madhështore që të gjithë mbeten me gisht në gojë, duke parë pamjet e zgjedhjes në MTA. Një dietar musliman që ishte mik me një ahmedian u shpreh që unë nuk besoj se jeni të vërtet, por duke parë gjithë këtë ngjarje jam i bindur që në të vërtet Zoti është me ju. Pra edhe pse më duket se Zoti ju mbështet, por nuk kam pse të pranoj xhamatin ahmedia, pra xhamatin tuaj. Pra këta janë të tillë që edhe nëse shohin të vërtetën, ngulmohen në kundërshtimin e tyre dhe nuk tregojnë në asnjë ndryshim. Vala e re kundërshtimit të xhamatit në Pakistan në kohët e fundit është në një farë mënyre pranimi i progresit të xhamatit. Pra ata po dëshmojnë që sa shumë mundohemi për të sheshur këtë xhamat, ata vazhdojnë të shfaqen, vazhdojnë të bëjnë progres. Olsem që o kundërshtarët e xhamatit ta dini se Zoti junë është ai që është i plot fuqishëm dhe zotron çdo fuqi. Ai nuk do t'ju lejojë në asnjë mënyrë që të arrini qëllimin tuaj. Sot progresi islamit është lidhur ngushtë vetëm me mësimin e premtuarit selam. Sot flamuri i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam do të vallvitet nga shërbëtorët e Mesihut të premtuarit selam. Pra ata që besojnë, pra atë flamur do të ngrejnë ata që besojnë në sistemin e kalifatit përmes profetizmit dhe janë bërë një trup në udhëheqjen e kalifit. Këta kanë hapur kanë kapur fort pas letarit të Zotit. Andaj asnjë trig, prandaj asnjë intrig, asnjë tentativ, asnjë atentat dhe asnjë përkrahje qeveritare nuk mund të vë pengesat në synimet e kalifatit e as rruga
dhe as të ngadalsoj progresin e xhamatit. Po kështu qeveritare, po kështu edhe antarët e xhamatit duhet të mbajnë parasysh që vetëm rruga e devotshmërisë, kryerja e faljeve dhe përparimi në sakrificat financiare do t'u sigurojnë bekimet e kalifatit. Andaj çdo individ duhet të ushtrojë përpjekjet më të sigurta dhe më të sinqerta në këtë drejtim që të marrë pjesë në mëshirën e Allahut. और ये बात गैरों को भी नजर आती है। पहले भी मैं कई मरतबा जिक्र कर चुका हूँ, एक मरतबा बयान कर चुका हूँ। Tani do të lexoj disa citate nga libri Testamenti i Mesihut të Premtuar selam. Këto shkrime vlen veçanërisht për ata të cilët do të bekohen nga sistemi i kalifatit, apo për ata që duke u bashkuar me xhamatin e tij synojnë të arrijnë pëlqimin e tij. Ai shkruan: edhe ju duhet të përfitoni prej shpirtit të shenjtë duke pastruar nefsin tuaj dhe duke u bërë të dhimbshur, sepse pa shpirtin e shenjtë nuk mund të arrini dot takuan e vërtet, pra devotshmërinë e vërtet. Hiqni dorë tërësisht nga dëshirat e nefsit dhe për të fituar pëlqimin e Zotit, ndiqeni atë rrugë që asnjë rrugë tjetër të mos jetë aq e ngushtë dhe drejt se sa ajo. Mos dashuroni kënaqësitë e botës, sepse ato ju largojnë nga Zoti. Për hir të Zotit përvetsoni një jetë të vështirë. Dhimbja përmes së cilës kënaqet Zoti është shumë më e mirë se sa kënaqësia që shkakton mospëlqimin e tij. Po ashtu humbja me të cilën kënaqet Zoti është shumë më e vlefshme se sa fitoria që sjell zemërimin e tij. Braktiseni dashurinë që ju shpihen drejt zemërimit të Zotit. Nëse ju do t'i afroheni atij me zemër të pastër, atëherë në çdo rrugë ai do t'ju ndihmojë dhe asnjë armik nuk mund t'ju dëmtojë. Ju kurse si nuk mund ta fitoni pëlqimin e Zotit derisa nuk i braktisni qefet tuaja, dëshirat tuaja, nderin tuaj, pasurinë tuaj dhe jetën tuaj. E ti përvetsoni vështirësi që ju nxjerrin vdekjen përpara. Por nëse i keni përvetsuar këtë vështirësi, atëherë do të gjendeni në prehrin e Zotit, si një fëmijë i dashur, dhe ju do të bëheni trashëgimtar të atyre njerëzve të mirë të cilët kanë kaluar para jush. Do t'ju hapen dyert të gjitha bekimeve, por pak janë ata që do të bëhen të tillë. Zoti më tha mua se takuaja është një pemë që duhet të mbjellë në zemër. Uji që mban gjallë takuan e vadit gjithë kopshtin. Takuaja është rënja, e cila nëse mungon çdo gjë, e nëse ajo mbetet çdo gjë. Çfarë dobi mund të ketë ai njeriu i cili deklaron kot me gojë që po kërkon Zotin dhe nuk e bën hapin e vërtet? Dëgjoni se unë po i them të vërtetën, ai njeriu që përzihen gjërat e kësaj bote me besimin e tij do të shkatërrohet. Po kështu xhenemi është shumë afër atij nefsi, gjithë dëshirat e cilit nuk janë për Zotin, por disa për Zotin e disa për botën. Prandaj nëse në qëllimet tuaja ju keni qoftë edhe një përbërje të vogël të kësaj bote, atëherë të gjitha adhurimet tuaja janë të kota. Pastaj shkruan: por nëse ju do të hiqni dorë nga nefsi juaj sikur të keni vrarë atë, atëherë ju do të manifestoheni në Zotin dhe Zoti do të jetë me ju. Ajo shtëpi ku do të banoni ju do të jetë e bekuar. Mbi muret e asaj shtëpie ku banoni ju do të zbresin bekimet e Zotit. Ai qytet ku banoni njeri i tillë do të jetë i bekuar. Nëse jeta dhe vdekja juaj, butësia dhe zemërimi juaj dhe çdo lëvizje juaj do të bëhet vetëm për hir të Zotit, dhe ju në çdo shqetësim apo vështirësi nuk do të sprovoni Zotin dhe do të shkëpusni lidhjen tuaj me të, por do të ecni përpara. Atëherë sinqerisht unë ju them të vërtetën, ju do të bëheni një popull i veçantë i Zotit, edhe ju jeni njerëz si unë. Zoti im është po ai që është edhe Zoti juaj. Prandaj mos prisni aftësitë tuaja të pastra. Nëse ju do të anoni tërësisht nga Zoti,
atëherë më besoni se unë po ju them sipas dëshirës së Zotit që ju do të bëheni një popull i zgjedhur i Zotit. Le të vë rënë madhështia e Zotit në zemrat tuaja, deklaroni tohidin e Tij, jo vetëm me gojë, por edhe me vepra, në mënyrë që edhe Zoti t'ju tregojë mirësi dhe favorit në veprimet e Tij hyjnore. Ruhuni nga Maria dhe silluni me njerëzit me dëmshuri të vërtetë. Përvetsoni çdo rrugë të mirë, sepse ju nuk dini se përmes cilës rrugë do të pranoheni. Keni lajm të gëzuar që Medani për të gjetur afrimin e Tij është i lirë, sepse çdo popull është i dhënë pas botës e njerëzit nuk po i kushtojnë vëmendje asaj që i pëlqen Zotit. Ata që dëshirojnë të futen me vrull në këtë derë kanë një mundësi që të tregojnë shkastësitë e tyre dhe të fitojnë bekim të veçantë për Zotit. Mos mendoni se Zoti do t'ju lërë të prisheni. Ju jeni një farë që është mbjellë nga dora e Zotit në tokë. Zoti thotë se kjo farë do të shtohet, do të lullëzohet dhe nga çdo anë do të dalin degët e saj, do të bëhet një pemë e madhe. I bekuar është ai që beson fjalët e Zotit dhe nuk friksohet nga sprovat që has në mes, sepse edhe sprovat janë të domosdoshme, në mënyrë që Zoti t'ju sprovojë se kush është i vërtet në deklaratën e Tij dhe kush është gënjeshtar. Pastaj e thot, Zoti më drejtua mua dhe më tha që unë ta njoftoj xhamatin tim, se ata që besuan në atë mënyrë saqë në besimin e tyre nuk ka asnjë përzierje të kësaj bote, dhe që nuk janë ndotur nga hipokrizia dhe frika, madje besimit të tyre të mos i mungoj asnjë nivel bindjeje. Të tillët janë të pëlqyerit e Zotit dhe ai thotë se vetëm të tillët janë ata hapi të cilëve është hapi i vërtet. Allah mundsoft të gjithëve që të veprojnë sipas pritshmërisë që Mesihu premtues selam kishte nga xhamati i tij. Allah na krijoft lidhje të sinqertë dhe besnike ndaj kalifatit Ahmedia. Allah na mundsoft që të shfaqim modelet më sublime dhe më fisnike të nënshtrimit dhe bindjes. Allah na mundsoft të arrijmë shkallat më të larta të adhurimit të Tij, që të përfitojmë përjetësisht nga dhuntitë e kalifatit. Amin. Allahumma amin. बल्कि आगे कदम बढ़ाओगे तो मैं सच सच कहता हूँ कि तुम खुदा के खास कौम हो जाओगे। तुम भी इंसान हो जैसा कि मैं इंसान हूँ और वही मेरा खुदा तुम्हारा खुदा है। बस अपनी पाक कुव्वतों को ज़ाया मत करो। अगर तुम पूरे तौर पर खुदा की तरफ झुकोगे तो देखो मैं खुदा की मंशा के मुवाफिक तुम्हें कहता हूँ कि तुम खुदा की एक कौम बरगुज़ीदा हो जाओगे। खुदा की अज़मत अपने दिलों में बिठाओ और उसकी तौहीद का इकरार ना सिर्फ ज़ुबान से बल्कि अमली तौर पर करो, ताकि खुदा भी अमली तौर पर अपना लुत्फ़ व एहसान तुम पर ज़ाहिर करे। कीनावरी से परहेज़ करो और बनी नौ से सच्ची हमदर्दी के साथ पेश आओ। हर एक राह नेकी की इख्तियार करो, ना मालूम किस राह से तुम कबूल किए जाओ। फरमाया तुम्हें खुशखबरी हो कि कुर्ब पाने का मैदान खाली है। हर एक कौम दुनिया से प्यार कर रही है और वो बात जिससे खुदा राज़ी हो उसकी तरफ दुनिया को तवज्जो नहीं। वो लोग जो पूरे ज़ोर से इस दरवाजे में दाखिल होना चाहते हैं उनके लिए मौका है कि अपने जौहर दिखलाएं और खुदा से ख़ास इनाम पावें। ये मत ख्याल करो कि खुदा तुम्हें ज़ाया कर देगा। तुम खुदा के हाथ का एक बीज हो जो ज़मीन में बोया गया। खुदा फरमाता है कि ये बीज बढ़ेगा और फूलेगा और हर एक तरफ से इसकी शाखें निकलेंगी और एक बड़ा दरख्त हो जाएगा। बस मुबारक वो जो खुदा की बात पर ईमान रखे और दरमियान में आने वाले इब्तलाओं से ना डरे, क्योंकि इब्तलाओं का आना भी ज़रूरी है ताकि खुदा तुम्हारी आजमाइश करे कि कौन अपने दावे बैत में सादिक और कौन काज़िब है। फरमाया खुदा ने मुझे मुखातब करके फरमाया कि मैं अपनी जमात को इत्तला दूँ कि जो लोग ईमान लाए ऐसा ईमान जो उसके साथ दुनिया की मलौनी नहीं, और वो ईमान निफाक या बुज़दिली से आलूदा नहीं, और वो ईमान इताअत के किसी दर्जे से महरूम नहीं। ऐसे लोग खुदा के पसंदीदा लोग हैं और खुदा फरमाता है कि वही हैं जिनका कदम सिद्क़ का कदम है। अल्लाह ताला सबको हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की अपनी जमात के बारे में जो तवक्कुआत हैं उनको उसमें पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए। खिलाफत अहमदिया से सच्चा और वफा का ताल्लुक़ कायम फरमाए। इताअत के आला मायार कायम करने की तौफीक अता फरमाए। अपनी बातों के आला मायार
हासिल करने की तौफीक अता फरमाए ताकि खिलाफत के इनाम से हमेशा सब फैज़याब होते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر